Git kjo prit jema dhe shtore. Se s'na dodi e shtore? Ajo, më mirë dhe ishët kimonit pa. Njerëse që s'kam bukt hanë, që i ka mytë në taksa e drama, se sa t'na kimonit një që pym dhe pym kafe po pushim. Së sh kafe, është takim. Unë po të shohë për takim bëja në Tiranë, në zyrë. Po pse pyrë Shel Bosani? Po ka nevojë të relaksohet ambasadorja në 5 minuta. Se relaksi pikërisht në një ditë me vranësira, sa?